Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të dytë Live from Tirana, unë kam kënaqësinë të kem në studio një mikesh, mikesh edhe emisionit, gazetare shumë e njohur dhe e di çfarë më pëlqen te ky Zhak. Çfarë? Dhe do ta them gjithmonë, që qen nga momenti i parë vite më parë që jemi takuar dhe deri tani vazhdon dhe thua të vërtetën tënde, që është shumë e vështirë në një vend dhe në një ambient të tillë që ne jetojmë, që të luash këto vlera. Edhe ti bën të njëjtën gjë, vetëm nuk je kaq e zëshme sa unë, por edhe ti bën të njëjtën gjë. Më e qet. Jam më e qet. Prandaj ne kemi marrëdhënë kaq të mirë prej kaq shumë vitesh. Do ta nisim. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që erdhe. Do ta nisim me një temë që më vjen mirë që po flitet. Ndoshta duhet ishte folur më përpara, por më mirë që është dhe momenti, duke marrë pak spunto edhe nga Egla, që bën një deklaratë brenda shtëpisë të Big Brother, dhe jo vetëm, sepse për të njëjtën temë, për sa i përket ngacmimeve seksuale në ambientin e punës, apo afera seksuale për të fituar një vend pune, nuk ishte vetëm historia e Eglës, por ishte edhe Roza që ndau të njëjtën gjë, edhe Julia më pas, dhe më pëlqeu edhe ajo mënyra se si e tha Julia, që unë po e them, sepse unë sot jam në një moshë të caktuar, i kam kaluar shumë gjëra në jetën time, dhe unë nuk kam çfarë të humbas. Dhe ndoshta sepse gjithmonë ndodhin këto paragjykime, pse e thua ti tani kur kanë kaluar kaq shumë vite nga një ngjarje dhe është mirë të thuhen, sepse të njëjtën ngjarje mund ta përjetoj dikush që është tani në këtë momente në të njëjtat kushte. Dhe sipas një studimi të fundit, ngacmimet seksuale apo aferat seksuale për një vend pune në Shqipëri janë shumë të larta, por ndodh që denoncimet janë të pakta ose pothuajse fare. Shumë të ulta. Tani, si e sheh ti këtë momentin që ti tregon një ngjarje që të ka ndodhur vite më përpara, 25 vite, a e mendon që ka gjithmonë një moment të duhur për të thënë atë që ti ke përjetuar dhe që të dhëmë në fund fundit? Po. Unë jam shumë e lumtur që kam kaq shumë hapësira dhe më duket sikur jo vetëm media ku po flas tani, po edhe media të tjera sikur po bëhen gjithmonë më të vetëdijshme dhe më tolerante dhe po trajtojnë disa çështje që për mendimin tim duhet ishin trajtuar shumë vite më parë me shumë seriozitet. Por me sa duket për Shqipërinë, ky është momenti i duhur. Tema e ngacmimeve seksuale, jo vetëm në ambientin e punës, po kudo, për vajzat dhe gratë, është një çështje shumë delikate që na bën të vuajmë të gjithave se një në tre gra është ngacmuar seksualisht ndonjëherë në jetën e saj, që për mua është një shifër shumë domethënëse dhe shumë e madhe. Dhe ndërkohë që tema e ngacmimit seksual është edhe më e vështirë, duke parë zhvillimet ekonomike në të cilat jeton Shqipëria, përjeton Shqipëria, dhe duke parë se sa e vështirë është të kesh një vend pune të mirë, të shëndetshëm, afatgjatë dhe me të ardhura që ty të bëjnë të jetosh një jetë të dinjitetshme. Pra kjo është ajo vështirësia e parë. Vështirësia e dytë është ky kultura e dhunës dhe kultura e dhunës verbale që ne kemi dhe kemi kaq shumë të zhvilluar dhe kaq shumë të normalizuar dhe normatizuar në vendin tonë, sa e kemi shumë të vështirë që të bëjmë dallimin midis sjelljeve që janë të shëndetshme dhe sjelljeve që janë ngacmime seksuale, ngacmime në vendin e punës, mobbing, dhunë, dhunimi i hapësirës individuale, dhunë fizike e tjera të tjera. Shpesh për shkak të mungesës së informacionit dhe edukimit të dur, i cili duhet të vijë që tek brezat e vegjël në mënyrë në shkollë dhe jashtëshkollore, ne ndonjëherë mendojmë që situata në të cilën ndodhemi është e parapunës, e nxitur nga ne vetë, pra fajsojmë veten. Dhe e dyta punës, duke mos pasur informacionin e dur, nuk dimë nëse kjo situatë është vërtet dëmtuese për ne, jemi ne që kemi bërë ndonjë gabim, apo ne kemi të drejtën tonë dhe jemi në hapësirën e dur për të bërë ndonjë denoncim. Zhak, do ta vazhdojmë këtë, mbajmë mend të tretën, po do ndalem pak më gjatë edhe tek e dyta, sepse kjo ndodh shpesh, por fillimisht do të shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Patjetër. Shpeshherë vajzat apo dhe djemt, sepse ka dhe raste të tjera, që janë prej e këtij ngacmimi seksual, gjithmonë vënë një pikë pyetje të madhe kashi vetes. Dhe gjithmonë është këndjesia që unë kam bërë diçka. Po, se është ai viktimizimi dytësor që ndodh për shkak të mungesës së informacionit që ti ke, pra ne po e flisim edhe gjatë publicitetit. Nëse ty pundon si të prek këtu të shpatat dhe të thotë bravo, ti këtë prekje, pra cënim të hapësirës tënde individuale, mund ta filtrosh si një sjellje kolegjale, ku ty të bëhen komplimente për performancën tënde, por nga ana tjetër ti mund të ndesh të ndihesh edhe në siklet, sepse nuk e ke konfidencën e duhur sa personi tjetër të prek
prek dhe të hyrë në hapësirën tënde individuale. Dhe ky fillon aktu është ai momenti kur ti thua jam unë që jam e tepërt dhe kjo sjellje apo kjo prekje qoftë shpatulla për të më bërë një kompliment, më duket e egzageruar apo është punëdhënësi im i cili është i egzageruar. Pra, kush është diferenca? Pikërisht sepse ne diferenca është komplimenti dhe një ngacmimi. Edhe ngacmimi në rrugë, sepse ne mendojmë që edhe ngacmimi në rrugë. Në rrugë do ta prekim dhe atë sepse janë të shpeshta gjatë gjithë kohës. Po vajzat dhe gratë duket sikur e kërkojnë atë miratimin e burrave dhe djemve të tjerë sepse duan të jenë të pëlqyeshme dhe kujtojnë se këto ngacmimet në rrugë janë komplimente. Në të vërtetë edhe këto janë ngacmime seksuale. Dhe prandaj po thoj aq parë që është e vështirë në një shoqëri si e jona që është patriarkale dhe shumë e dhunshme të kuptosh që këto sjellje nuk janë sjellje të shëndetshme, nuk janë sjellje komplimentuese. Janë sjellje, janë ngacmime, janë dhun, janë një formë simbolike e dhunës, janë një formë alternative e dhunës, sepse dhunë nuk është vetëm të të kapin me shpulla, të të rrapin edhe të të hedhin me të të hedhin një karrige kokës. Po kur ti cënon hapësirën time personale, pa lejen time, pa miratimin tim, pa pon time, atëherë kjo është një gacmim. Pra, çdo sjellje, qoftë bërë me veprime, qoftë në mënyrë simbolike, qoftë me fjalë, e cila ka si qëllim të përçmoj, të ngacmoj, të anatemoj, të shqetësoj personin tjetër, kur jemi në ambientin e punës nga punëdhënësi te punëmarrësi, quhet ngacmim seksual. Dhe sigurisht që mbrohet, ekziston ligji në kodin e punës, ekziston edhe ligji në kodin penal për ngacmimet e punë, për ngacmimet seksuale në punë. Është një vepër penale e cila dënohet nga 1 deri në 5 vite, nëse bëhet në mënyrë të vazhdueshme në e grupuar dhe kundrejt fëmijëve, shkon vepra penale dënimi nga 3 deri në 7 vjet. Kemi dhe ligjin e diskriminimit, kemi komisionerin kundër diskriminimit që është një hapësirë tjetër ku të gjithë ata që ndihen të ngacmuar ose duan të marrin informacionin e duhur, mund të drejtohen tek komisioneri kundër diskriminimit dhe komisioneri t'i ndihmoj dhe t'i mbështesë edhe ligjërisht. Ka dhe disa UJF të cilat trajtojnë dy janë, të cilat trajtojnë vetëm ngacmimet seksuale në punë, dhe të cilat mund t'japin edhe ndihmë ligjore, por edhe mbështetëse informative për gjithë ata njerëz që kanë probleme të tilla. Megjithatë, gjëja kryesore për mendimin tim është informacioni. Pra ne duhet të marrim informacion se cilat janë të drejtat tona dhe se cilat janë të drejtat e punëdhënësit nëse ne flasim për ngacmimin seksual në punë. Një hapësir tjetër që për mua është shumë e rëndësishme të përmendim është fakti që dhe punëdhënësit mund të ngacmohen seksualisht. Pra ka vetëm punëmarrësi që më provokoi, ja? Po, jo vetëm punëmarrësi, ndodhet edhe kjo. Patjetër ndodhet edhe kjo dhe shumë e rëndësishme të themi që ligji ka disa procedura dhe në momentin që ti akuzon dikë, qofsh punëdhënës apo punëmarrës, ti duhet ta provosh atë denoncim apo atë akuzë që po i bën personi tjetër. Dhe ajo pikpyetja më e madhe apo ky viktimizimi dytësor që quhet, pra mbasi ti bën denoncimin dhe pjesa më e madhe atyre që janë për rrethtej që ti pretendon se do të mbështesin, në të vërtetë vën në pikpyetje rrëfimin tënd, ku quhet viktimizim dytësor dhe është pjesa më e vështirë dhe sepse vën në dyshim rrëfimin tënd, vën në dyshim të vërtetën tënde, vën në dyshim dhimbjen që ti ke bartur gjatë viteve, duke mos kuptuar që një person pëson së qëri viktimë në momentin që denoncon, sepse denoncimi është momenti më i vështirë, është momenti me cilën ti përballesh me realitetin, përballesh me feedbackun, me të vërtetat e tua dhe është hapi agresivitetin e turmës, po e them kështu. Po, dhe është hapi parë drejt çlirimit që ti bën. Është hapi i parë në cilin ti ke vendosur që kjo ngjarje në cilën ti je i burgosur apo ke burgosur veten duhet të marr fund dhe kjo është mënyra e vetme se si duhet të marr fund. Në përgjithësi ne duhet të kemi prirje të besojmë gjithmonë viktimën, pikërisht sepse të bësh një rrëfim, sidomos pas 10, 15, 25 viteve, është shumë e vështirë. Do thotë që ti ke jetuar 25 vite me atë ngjarje. Ka abuzime? Patjetër që ka abuzime, patjetër. Po edhe një herë duhet të rikthehem te fakti që denoncimi është shumë pozitiv. Në momentin që kemi një padi apo një denoncim dhe çështja shkon në prokurori, atëherë prokuroria fillon hetime dhe gjatë kësaj kohe, intervali kohor, mund të ndodhin rrëfime të tjera, padi të tjera, denoncime të tjera, mund të sekuestrohen pajisjet dhe nga pajisjet e celularëve apo të mjeteve elektronike mund të gjenden prova të tjera, ngjarje të tjera të ngjashme pra që kanë ndodhur gjatë në rastin që kthehet dhe bëhet një hetim siç duhet, sepse ndodh kjo që një person, një
vajzë apo një djalë, nuk ka rëndësi, kur ka një takim me punëdhënësin, pra po marr këtë rastin që ti nuk e ke një punë, por shkon për ta kërkuar dhe ti je je vetëm me këtë person. Dhe në raste që mund ta kesh ndier këtë ngacmimin apo provokimin, nuk e se si e fakton. Po më thoshte një miku im që punon në Amerikë në një kompani shumë të madhe, që për shkak të këtyre denoncimeve shumë të mëdha dhe problemeve shumë të mëdha të ngacmimeve në punë, atëherë ai mundohet që takimet me vajza dhe gra t'i bëj gjithmonë në vende publike, pikërisht për të evituar situata të tilla, dhe po më thoshte gjithashtu që kohën e tij të lirë ai mundohet ta kaloj me kolegët burra, sepse e ka më të lehtë ndërlidhjen kolegjale me ta, pikërisht sepse me një burr është më e vështirë që ti të paditesh për ngacmime seksuale ose kur janë më shumë burra së bashku. Dhe me kalimin e kohës kjo gjë po më tregonte ai është kundërproducente, sepse në çdo biznes bazohet mbi marrëdhëniet njerëzore. Dhe kur unë marrëdhëniet njerëzore ka më të forta kolegjale, pra njerëzore kolegjale në punë ka më të forta me gjinin maskullor. Nëse nesër pas nesër do flasim për një promovim, sigurisht që unë do promovoj kolegun tim me cilën kam edhe marrëdhënie njerëzore. Dhe për shkak të frikës nga paditë jo të vërteta që unë mund të marr nga kolege gra, të cilat duan të më zën vendin e punës, atëherë edhe promovimi do vi për burrat dhe ambienti do jetë jo i barabartë për sa i përket gjinive, dhe sigurisht janë burrat që do jenë ato më të favorizuarit dhe për sa i përket suksesit në punë dhe për sa i përket arritjeve në punë. Dhe fal kësaj frike po mendoja në kokën time një skenar që do shihnim vetëm burra që punojnë së bashku, vetëm gra që punojnë së bashku, kjo nuk është normale. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të informojmë dhe të parandalojmë dhe të denoncojmë. Dhe në momentin që kemi denoncuar, pastaj çdo njeri që paditet është i pafajshëm derisa gjykata të dalim me një vendim, pra është prezumimi i pafajësisë. Dhe kështu që gjëja që ne mund të bëjmë kur kemi ngjarje të tilla është sigurisht të besojmë viktimën, por edhe një herë duhet të pranojmë që ligji ka procedurat e veta dhe një nga këto procedura është që duhet të provosh fajsinë e personit që ke akuzuar. Të njëjtën gjë duhet bëjë dhe paditësi dhe pala e paditur. Patjetër duhet të kuptojmë që në çdo situatë të tillë ka hapësira për gabim, pra ka njerëz që abuzojnë, por kjo nuk do të thotë që meqë pas ka njerëz që abuzojnë, atëherë të gjithë që kanë abuzuar janë të gjithë. Dhe ne nuk duhet të bëjmë denoncime. Do ta vazhdojmë këtë bisedë edhe për pak minuta, por fillimisht shkojmë në publicitet. Janë shumë vajza dhe shumë pak djem, të paktën nuk ose nuk deklarohen, nuk e di këtë pjesë, por që kanë humbur një vend pune sepse i është kërkuar një afer seksuale, nuk e kanë pranuar dhe kanë qëndruar të papuna. Dhe pse nuk flasin, po mendoj unë tani, një pjesë e mirë e tyre është sepse kanë këtë frikën që në shoqërinë ku jetojmë, jo vetëm në Shqipëri, sepse kjo ndos. Po do prish reputacionin, sepse gjëja bën. Dhe nuk do të punë, sepse jam përballë një fakti që u mbyllen, sepse njëri tjetrin e njohin, ëh, dhe një fjalë thënë keq nga Jeri për Zhakun do ndikojë tek dikush tjetër. Po patjetër. Dhe ti e gjen veten përballë dyerve që të mbyllen. Po. Problemi te ne është një denoncimi që nuk bëhet, pra që ka raste të pafundme vajzash dhe gra të cilave ju kërkohen favoret seksuale. Po nga ana tjetër ka shumë vajza dhe gra që janë të hiperseksualizuara dhe që kërkojnë të arrijnë vendin e punës nëpërmjet një favori seksual. Unë mendoj që ne kemi të dyja këto situata, të dyja realitete që bashkëtojnë me njëra tjetrën. Dhe kjo dëshira për të qenë kjo sindroma e good girl, e vajzës së mirë që jeton atë bubble-in e vet, që i bën gjërat që të marrin miratimin e shoqërisë, që të duket mirë, është një problem shumë i madh i cili na bën që të ky shtres sëzimi, rrjetëzimi sistemit të turpit dhe të frikës, të na bëjë që të jemi oportuniste për të arritur gjërat që duam dhe të mos themi të vërtetat të kur ato duhen thënë. Pra, ekzistojnë dy realitete dhe të dyja realitetet janë jo të shëndetshme dhe të gabuara, dhe duhet shumë kohë dhe shumë vullnet dhe shumë informacion që ne të arrijmë të zhbëjmë këto realitete dhe jo të zhdukim. Tani lëvizja nga ngjarja se të kalojmë te lëvizja Me Too, sepse është një ngjarje që ka filluar më herët nga ajo që ne po kujtohemi. Ka filluar shumë më herët dhe unë
nga kjo ngjarje që ndodhi në Big, u gëzova sepse thash ndoshta ky do jetë momenti i duhur që të filloj një lëvizje mi tu në Shqipëri, jo në Ballkan, sepse në Ballkan kemi pasur disa ngjarje të cilat e kanë ndezur motorin edhe i kanë dhënë një shkëndi vajzave dhe grave në Ballkan që shikoni ka disa rrëfime të disa personave të cilët janë publike dhe që janë të rëndësishëm dhe që kanë bërë karrierë, që janë persona që kanë një audiencë shumë të madhe dhe rrëfimet e tyre janë të ndjekura nga rrëfimet të vajzave të tjera që kanë përjetuar të njëjtën gjë, pra nuk ishin gënjeshtra, ishin të vërteta, pa rëndësi ka mbas sa vitesh e thanë dhe ju nuk jeni të vetme, jemi shumë të tjera që na kanë ndodhur e njëjta gjë, pra denonconi dhe thoni të vërtetën tuaj sepse është gjithmonë shumë pozitive dhe shumë e mirë, sikurse ka lindur dhe lëvizja Me Too në Amerikë. Po, dhe ka qenë viti 2017 kur filloi kjo lëvizja për shkak të Harvey Weinstein, të një producenti shumë të madh në Hollywood. Megjithatë, dhe kishin kaluar shumë vite, që shumë personazhe pastaj pas shumë vitesh, edhe mua më ka ndodhur. Në fakt, si hashtag ka lindur në vitin 2006, ka qenë një aktiviste amerikane, Me Too, e cila e nisi këtë hashtag për dëshirë për të mbështetur vajza dhe gratë të komunitetit afrikan me ngjyrë, pra, që përjetonin edhe më shumë diskriminim, double diskriminim dhe stereotipizim, për të ndihmuar dhe të përndështetur ato në eksperiencat e tyre të dhunës seksuale. Ajo në fakt tregonte për një grua e cila i kishte treguar eksperiencën e saj, Tamara quhet aktiviste, e kishte lënë pa fjalë dhe më pas kur e tregonte këtë histori thoshte mua më erdhi keq që nuk i thash asaj edhe un, edhe mua më ka ndodhur e njëjta gjë. Po ndeta pa fjalë dhe nuk i thash asaj asnjë lloj mbështetje, ndërkohë që vetëm fjala më ka ndodhur edhe mua, se po mbohet mishi me kokra, do ta kishte ndihmuar atë dhe do ta kishte bërë të ndihej më mirë. Ndërkohë që kemi një revitalizim, do kuptonte që nuk është e vetmja që i ka ndodhur kjo. Po, pra që ti ke një grup suporti, është shumë e rëndësishme kur të bësh denoncimin të kuptosh që ti ke një grup suporti të vajzave dhe grave të tjera, të cilët kanë kaluar të njëjtën eksperiencë dhe do të mbështesin ty dhe do të ndihmojnë të dalësh nga kjo eksperiencë, do të bëjnë të jesh më e vetëdijshme dhe më e fortë. Dhe në vitin 2017, pasaj kur filloi të dali skandali i Harvey, ishte Alisa Milano, aktoria e cila bëri tweetin e parë me hashtagun Me Too dhe ftoi vajza dhe gratë që të bënin të njëjtën gjë dhe të bënin tweet me hashtagun Me Too nëse kishin përjetuar në një situatë të ngjashme, dhe brenda ditës ka pasur 500 mijë tweets. Dhe ditën e nesërme kur tweet-i u publikua në Facebook, hashtagu u publikua në Facebook, kishte 4.5 milion user që e kishin përdorur të paktën një herë hashtagun Me Too, pra që do të thotë edhe unë. Pastaj lëvizja mori dhe në Francë, në Gjermani, dhe në vende tjera evropiane. Jacques, a mendon që kjo histori, jo vetëm e Eglës, po dhe shumë vajzave të tjera dhe shumë djemve që ndoshta e kanë bajtur për brënda një histori të ngjashme, mund të kthehet në një lëvizje edhe mua në Shqip? Mendoj që po, unë dua shumë që kjo të kthehet në një lëvizje. Pavarësisht nëse a do kenë guximin që ta bëjnë, sepse është edhe kjo që të bësh publike historinë që të ka ndodhur. Ajo është shumë fuqizuese. Në momentin që ti bën publike një histori që të ka ndodhur, ai është momenti ku ti fuqizohesh, sepse ti nuk ke më asnjë skelet në dollap dhe as nuk je më i shantazhueshëm nga askush. Askush nuk do të përdor më informacionin që ka po ngjarjen kundra teje për të ulur prapë reputacionin, për të zhytur, për të bëjë të ndihesh i përçmuar, për të bërë të ndihesh i pavlerë. Ai është momenti ku ti e merr vlerën dhe e vesh historinë tënde dhe e përdor historinë tënde për të çliruar dhe për të fuqizuar dhe vajza dhe gratë të tjera, dhe në momenti që ti do e nxjerrësh, do e thuash në publik, ai është momenti i çlirimit, dhe në momenti që të tjerët do të afrohen, ai është momenti i fuqizimit dhe pastaj nuk do kesh më të ndalur. Do duash të vazhdosh me këtë gjë dhe do duash të fuqizosh dhe të fuqizosh dhe të tjerë, sepse është shumë çlirues momenti i tregimit të vërtetës. Sado që të tjerët mund të mos të besojnë. Unë ta thash edhe më përpara, momenti i denoncimit, jo vetëm ngacmimit seksual në punë, po dhunës në familje, dhunës monetare, dhunës psikologjike. Është momenti më i vështirë, sepse është momenti ku ti pret mbështetjen më të madhe dhe është momenti ku njerëzit ty nuk të mbështesin, nuk të besojnë, ku ti viktimizohesh për herë të dytë. Por nuk duhet ta lini me kaq. Përjeton të njëjtën ngjarje për herë të tjetër, nuk gjen
më zgjidhje. Po, patjetër që ti e përjeton të njëjtën ngjarje për herë të dytë, ti trigerohesh, ti ke po të njëjtën ndjesi dhe ke ankth, ke depresion dhe të vjen për të qartë, dhe ndihesh i pavlerë, dhe ndihesh i vogël, por unë mendoj që kjo është vetëm një fazë. Në momentin që ju do shkarkoni, pastaj do fuqizoheni dhe do kuptoni që e vërtet atë dhëm po të çliron dhe të bën të pavarur dhe të jep një pushtet të jashtëzakonshëm që askush tjetër nuk ta merr dot më. Ndërsa për sa i përket të rikthimit të lëvizjes Me Too, që unë doja shumë do kisha nderin që të fillonte në Shqipëri dhe të thonin që ndoshta mjafton një, mendoj unë, që ta bëj si hashtag. Po, e kemi pasur lëvizje Me Too, pra ka nisur në Serbi nga një aktore serbe, Milena Radulović, e cila në vitin 2021 ka bërë rrëfimin e parë, duke thënë që një aktor shumë i famshëm, producent shumë i famshëm dhe profesor në një universitet të dramës kishte abuzuar me të dhe kishte përdhunuar, dhe mbas saj patëm edhe 8 rrëfime të tjera dhe ai person tani po dënohet për 8 përdhunime. Dhe kështu që pra, jo, e kemi për kjo shuar, po në 2021-in ne nuk e kemi dëgjuar si ngjarje. Pra kemi dëgjuar vetëm ne vajza dhe gra që merremi me çështje të gruas, me çështje gjinore dhe e dim që kemi një ngjarje të izoluar satelitore që ka ndodhur në një vend të Ballkanit, e cila nuk është përhapur në vende të tjera të Ballkanit. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne këtë gjë ta bëjmë publike dhe ta flasim. Jo domosdoshmërisht duke u bazuar tek ngjarja fillesa, tek katalizatori që ka rrëfyer, sepse un personazhet nuk i njoh personalisht, nuk kam marrëdhënie me to dhe nuk dua të ndërhyj në çështje private të dy individëve, të cilët duhet ta zgjidhin vet në instancat e duhura me personat e duhur. Un them që nga kjo ngjarje ne mund të nisim një lëvizje të re, një lëvizje që do ndihmoj shumë vajza dhe gra, që do t'i fuqizoj ato, që do t'i çliroj ato, që do ndihmoj edhe djemt dhe burra, mos harojmë që edhe djemt edhe burrat janë të ngacmojnë seksualisht dhe për ta është edhe më e vështirë për shkak të stereotipizimit që ekziston në shoqërinë tonë, që burri duhet të jetë ky macho i fortë, dhe ai nuk mund të jetë i ngacmuar dhe gruaja është kjo qenie e brisht e cila duhet të qëndrojë heshtur sepse ashtu është sa më femërore që është e mundshme. Jemi në sekondat e fundit. Kam vetëm një pyetje që është personale. Zgjidh të përgjigjesh ose jo. A më ka ndodhur mua ndonjëherë? Jo, nuk më ka ndodhur, me thënë të drejtën, ndoshta që mos ta kesh fituar vendin e punës sepse dikush të ka ofruar kështu tani, të jem e sinqert plotësisht, gojarisht mua askush nuk më ka thënë që ti zonjë dashur do ta fitosh këtë vendin e punës vetëm nëse më jep mua çfarë dua unë nga ty. Sigurisht që në 41 vite un kam pasur miklime, persona që më janë ofruar, që më kanë vënë këtë dorën këtu te shpatlla në mënyrë shumë kolegjale pa pasur konfidencën e duhur me mua. Por ndoshta un jam një vajzë goxha ekspresive, me një karakter shumë të fortë dhe menjëherë jam larguar ose kam vendosur muret e mia. Dhe në momentin që un kam vendosur muret e mia, me thënë të drejtën askush nuk kanë tentuar të zhbëjë atë murin ose të tejkalojë atë murin. Kur përgjigjja ime ka qenë një jo e fortë, e plotë dhe jo e thëm patjetër verbalisht, po e thën edhe në mënyra të tjera, pra jo verbale, atëherë nuk e kam pësuar, me thënë të drejtën, asnjëherë. Kam qenë me fat për sa i përket ngacmimit seksual në punë. Patjetër që edhe un si shumë vajza dhe gra të tjera kam përjetuar, padyshim të gjitha ne kemi përjetuar, po jo ngacmim seksual në punë, kam qenë me fat. Zak, un dua të të falenderoj shumë dashur që ishe me mua dhe të uroj një ditë të bukur në vazhdim. Ne shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish.